para preksaj del se ki kontakt për të cilin son të flasëm, është e kontakt i pashoq, kontakt i pa barazushëm, kontakt i pa krahasushëm. Do më thënë, nuk krahasohet me asnjë kontakt tjetër, me asnjë lidhje që mund të kesh me dikënt. Me asnjë lidhje. Po bile edhe me lidhjen apo me kontaktin e ndonjë pejgamberit. Për shembull, kontakti i njeriu me pejgamberin si është? Është kontakt për udhje, kontakt orientimi, kontakt drejtimi. Pra do më thonë, pse i në të lidhur për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, se ai na ka drejtuar rrugën e Allahut. Apo në rrugën e Allahut, na ka orientuar për rrugën e Allahut xhaleshanu, na ka udhëzuar për rrugën e Allahut xhaleshanu. Pra, edhe kontakti me pejgamberin, po prap, nuk është kontakt adhurimi, por është kontakt drejtimi. Në më thonë, një nivel më i ulët se kontakti me Allahun xhaleshanu. Kontakt i që e kina me pejgamberin për shembull sallallahu alaihi wasallam, është kontakt i shembullimit me të. Marëm shembul nga Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, nga jeta e ti, kontakt respektimit të parimeve të tija, të cilat në qënë të urdhni Allahu xhaleshanu, kontakt dashurie ndaj personaliteteve të tyre, ndaj bëmave të tyre, ndaj vyrtyteve të mira të tyre, pra nuk qenë ka kontakt adhurimi. Pse? Se edhe vetë për nga mërlerët jenë robër të Allahu xhaleshanu. Allahu xhaleshanu hu këtë shumë bukur në sjaron edhe në kuro. Nuk është asë gjo rastësisht. Pra, kur kontaktin të cilin e kemi me për nga merin, qenë ka maj ullet se kontakti me Allahu xhaleshanu hu, edhe pse ai pejgamberi për shembull na udhëzon në rrugë të Allahut xhaleshanu, atëherë kumbet që ndonjë kontakt tjetër të ketë për parësi ndaj për shembull kontaktit me Allahun xhaleshanu. Pra, Allahu xhaleshanu hu lidhur me këtë në surën Ez-Zukhruf për shembull tregon edhe e cilëson Mesihun, Isaun a.s. e cilëson se është robi Allahu. Qka thot, in hua illa abdun en amna alehi, a i ka qenë vetëm një rob, të cilin ne e bëm për nga merë. Pastaj, dhe e bëm shembul të jeshtë zakonsho, si prov për Beni Israelit. Pra, qka ishte? A ishte robja Allahu xhaleshanu. Pastaj, në surën en Nisa, ajeti 172, Allahu xhaleshanu thot, Isau nuk tërhiqet prej asaj se është robja Allahut. Dhe më thënë, ajeti është, lenjes të nki fel mesihu, e njekuna abden lillah. Asësi, e asë me laqet Allah, e asë me laqet e zgjedhura, nuk të rriqen për asaj se janë robë të Allahu xhaleshanu. Pra, kjo në çka aludon? Kjo në aludon në atë se edhe njerëzit për shembull, të cilët duhet i duam më tepër se vetën tonë, pejgamberin për shembull, por përsëri kur vinë në pyetje cilin duhet më tepër, Allahu xhaleshanu. Lidhjet më tepër të lidhura me kë duhet i kemi? Me Allahun xhaleshanu. Pra, lirisht mund të themi se lidhja me Allahun xhaleshanu është lidhje e pashoq, që nuk ka shoq. Shoqe nuk ka.
Nuk ka do më thonë t'ja përngjash me diçka. Edhe kjo është edhe vetëmja lidhje apo kontakt që është i përhershëm edhe i përjetëshëm. Kontaktet tjera që i kemi në këtë dunja, qofshin ato fizike, apo çka qofshin, ato janë të përkohshme. Tani për shembull në këtë botë që e pasoni, ke pasuri, vjen një moment kur nuk je. Je për shembull me autoritet, ke për shembull famë, apo ndonjë post, vjen koha nuk ke, do të thonë nuk janë përjetshme ato. E duhesh për shembull dikënt, por ajo përse dhe ndërpritet, po marë për asysh. Në më thënë ajo ndërpritet, ndërsa kontakti me Allahun Xhëleshanu është i përjetëshëm, i përhershëm, edhe aj nuk ndërpritet, asë njëherë nuk vdes. Pra ndaj, ki kontakt nuk ka do më thënë përgjasim. Pra ndaj, ki kontakt është mbi të gjitha kontaktet. Edhe pra ndaj, kjo është e cungu, apo trungu i të gjitha kontakteve. Pre këtu, dhe më thëmë pre kësaj, e marën burimin të gjitha kontakte tjera. Pre kësaj. Njëriu mund mos e dije. Edhe prandaj, nëse aj nuk e din, nuk mbrej në atë vetëdisim, atër aj konsiderohet si kafsh. Konsiderohet, domethënë, në vetëdisim këtë aspekt i gjanë kafshës. Se kafsha ndalet si që e përmendëm në ndijin kafsha. Andërsa njeriu, të cilin Allahu Xhëleshanuhu e ka dalu me logik edhe me shumë gjëra tjera, të cilat i përmendëm javën e kalume, njeriu në përmet atyre, arrin që ta dhe kontakt me Allahu Xhëleshanuhu. Pra, është me rëndësi të përmendim se ki kontakt është një kontakt që nuk ka ndërmjetësim. Pra nuk ka nevoj për shembull që në përmjet dikujt edhe t'i tregohet Allahut për shembull. Jo, ki kontakti faktikisht me Allahun Xhëleshanu në parimet islame është kontakt i drejt për drejt. Midis një Allahut, apo midis njeriu dhe Allahut. Prandaj, çdo njeri, pa marrë parasysh postin, pa marrë parasysh shembull pozitën që e zën në shoqëri, pa marrë parasysh me çka merr ataj, ai lirisht pa marrë parasysh çfarë pune bën ai, ai lirisht mund drejt për drejti ti drejtohet Allahut Xhëleshanuhu me lutjet e tija. Lirisht drejt për drejti mund t'i kërkoj e falje Allahu Xhëleshanuhu. Drejt për drejti. Lirisht aj mund t'i bëje sejdë Allahu Xhëleshanuhu drejt për drejti. Mund vë kontakt drejt për drejti me Allahu Xhëleshanuhu pas një farë ndërmjetësimi.